Ευρωτερικού, περιφέρει στο Λόντον Τάλεν, φίλο μου Στεβετίνου, μα είχαμε μια αβοκάτ. Με στούντιο, είναι η Ερίτσε, για μιέζιτσε, καμπέρα το διετόρ, το βίτι είναι ο Δία, προ τα, ω τον δεσμό είναι αβοκάτ, κάμε στούντιο, θα δούμε μερικό σε μέρα στούντιο. Είναι σε τζέτα. Όντω τα φιλόγια βετίνου και μισούν ζέρα και μη. Πώ πάτε οι τέσσερι παρτίε καλοβετίνου, με σε νούκε τέσσερι παρτίε στα τέρα και είναι καλοβετίνου. Σε τα χουπτώ. Ματέρα, τα νύση μου να φιλεί με το θέμα και του κουρνίζει ρεφόρμα ντρετσί, νόσα ένα περσόνα τεβέρν, σύντοτε καμκούντος του από ρεφόρμ, με αγκουμέντα, δε του πάει εκεί τώρα να προ... τα κύμα από το γίθα με πίνε και αν μπορώ να ακτόρες φακτόρ την δούσουν. Πολιτική σου τα άγροδο δεν το κοντάει. Μα βγαίνει και έτσι. Και πάει σε εκείνη τη τσίλιν καμπόρ ουραλιζούα και κάθε τότε βετίνγου δεν γιο τραφόρμα ντρεσί δεν στόει. Δεν στόει προς σου μας φύρε δεν σου φάκε. Ωρα έω τσάρες μακροσόρια και ούν γκούλε με το θεμέλι είναι ασάιος που σε τούτα τη τσίλιν φατκεσίστ. Κουντό και καμπιόν, με τζιτ τα τίμη και καμπιόν καμπιόν δεκαρούρα με νύχτα σπρέι, πάκα σου γκουλιγκάρε, που καμπιόν να σου μεν τέρκου σε τούτ. Έτσι είναι καπροδούρα τη ζήτα γύρω του τίρα. Σότ και μη ατ φινάλε είναι τζιτ ξαϊ ρεφόρμα. Ευχαριστώ σε ψέλη σε ία ντοτ. Να σε βοτώ σε ία σε υπουργή θύρια σε δειά μα. Ντο καλό η νένη προ σχόλια μαγιστατούρα, το τσίλι να τα duan ta bëjnë si mas mënyra dhe tyre ose të imrojnë këta direkt për kërë e gjukat, kur me në votimin 120 vota është tënë që pa 50 eksperiencët a nuk dhe të imrojnë. Do vejrë si janë kuvënd si mas parë që kemi të në të bëjnë? Dhe si janë nuk do vejnë kuvënd, kjo, jo se e the mund dhe, por është... Nëse nuk vete lësia, kjo është fundi kështë të futë, sepse bje dhe a i nënjë ashtu. Nëse lësia do të mbajnë kem me fundë a diran, do të shkojnë në kuvënd. Këta kur votuam kushtetutën, është një kushtetut të cilën kam votuar qorazin, në mënyrë autodidake, pa lexuar dhe pa parë se çfarë është, por thjesht me SMS-të e dërguara nga ambasadorët dhe nga faktorët të tjerë ndërkombëtar, dhe është një kushtetut e bërë nga Sorosi, për interesat e Sorosit, dhe të një kushtetut e sjell, e risjell, nga Komisioni Venecias, i cili në 98 në bërë pështjesh kushtetutën në 98. Automatikisht kjo kushtetut do bje, sepse është ndesh, ato që thashë në fillim, nëse kam qenë kundra, se a reforme kam qenë kundra, sepse kemi qenë ndesh me ligjet e vetë shtetit shqiptar, kemi njësur një reformë, e cila nuk ishë asin bazë ligjore, dhe një reformë njësur pa bazë ligjore, pakën në jurisprudencë nuk pranoa që një gjë nisë pa bazë ligjore të ketë suksese. Pse ke bindje që do shkoj lësi janë votim, kur mund të shkojnë disa deputet të sajtë, plëcoj numërin të 5 dhe gjithë shkash të zhjithë? Sepse dhe vetë lësi ja, dhe vetë lësi ja, sot për shef, më pasër dhe më qarë që Rama ka vendosur diktaturën në Shqipëri, dhe me votimet dhe ligje që po mundohet kaloj në si që ishe rrasi i ligjit të teatrit, e kristalizohet të tale që këtu vendosun dhe ligjit i bëjum. E vetë se doli, Majko, më nda diskutonatë, po mua më interesën shumë kjo, inderuar avukat, kjo historia e votimit të këti ligji, sepse e shumë i rëndësishëm, jo vetëm për të ardhme në opozitës shqiptare, por edhe për një qartësi politike. Qa do të bëjë deputetve si Bert Bitri, apo me shok, lësëi, apo vetë edhe opozitës shqiptare? Nuk është problemi se do t'i bëjë gjë lësëi, apo opozita deputetve të cilët pretendojë që mund të shkojnë. Por, unë mund të themë vetëm kaj që ashtu si që në votimin e Gramës Rrushit kishte kur zgjodh kryetari, kishte rrjedhje vota nga Partia Socialiste, unë kemë se dhe në të votim do këtë rrjetë e vota nga vetë Partia Socialiste. Ka disa element aty brëndat të cilët e kuptojnë mjaftë njërë se ku pa qërën vëndin dhe nëse do jetë një votim... Si ke rasin e pandeli Majkos? Pa tjetër. Do kemi Majkos të tjetër? Rasin fundit ishte edhe i paneliut.
nëse do jetë një votim i fshet, kam bindje totale që do ketë rëgjere të shumë të votim. Votimin varet si të la vendosin, sepse votim e 84 vota. Me 84 vota nuk i bëndo, pamërësisht nga blerë që mund të bëjë, pamërësisht nga në çdo veprim që mund të bëjë Rama, nuk i bëndo 84 vota. Nuk i bëndo 84 vota. Në nërë absolute. Ti thua që ne do ndodhemi përpara një tjetër grope të madhe dhe të zezë të kushtetutës. Jo, gropa kushtetutës është bërë... Se të vatosh do të të mbash Rama në kam, të mbash në cika. Gropa e kushtetutës dhe gropa e zezë të drejtësisë është bërë që kur u votua kushtetuta dhe gropa e zezë e drejtësisë është po përmbyllet me vetingun e cili është një instrument në duar të qeverisë Rama. Unë e kam thënë është bërë si shkolla partisë dikur, pra kaloj vitingun me atë testën, edhe kishe dyrët e hapur e gjithkund, shu që këta personat cilët kalojnë vitingun, për mua nuk është se janë realisht. Janë përqendruar vetëm tek pasuria. Jo. Kryterisht kanë lënë vendimet që më kanë bërë hatan të njëtë. Vitimi, unë kam shkruar shumë, ka që dhe nuk i majmen gjitha sisar, por ajo që është kryesoria është që vitingu nuk është vetëm për pasurin, vitingu është edhe për profesionin. Po është për vendime, dyshe. Të gjithë... Për figurë morale të... Të gjithë këta persona, të gjithë këta persona që kanë kaluar në vitingu, më sharojmë, se kanë qenë në trupa gjyqësore, kanë qenë në treshe gjyqësore, kanë qenë në vendime që kanë marë, janë vendime që janë të këthyra nga gjykatat më të larta, janë vendime të cilët e këthyra nga Strasburgu dhe ne sot paguajmë gjobat e Strasburgu, po nga ta gjyqtarë, kemi nga ta prokurorë të cilët për një shkelje rrugore i kanë kërkuar, para gjykatës kanë kërkuar arreste me burgë. Dyherë dhe kjo që ishtë prokurorë aktuale. Duke i mbushur burgjet me njerës, themi, shkelës të ligjit po, të papajshin kuptimin. Të ligjin kërë bënë sanitarini, unë nuk e që e ligjë njerës, e ligjin e patentave të atyre të semaforë, dhe bërë sanitarini, e bërë të trafikanë drogë. E shkelin vetë këta, këshu që nuk e shofë, dhe me thënë se vitingu po kalon atë sitën e fashën që duhet ishte, ose e pritshme nga popullit patën, sepse kur njerëzit shofin që kalon një gjyqtarë apo prokuror të cilin e kam vujtur në kurriz pa drejtësinë që kam bërë ata, unë them se nuk është fitim dhe dhe është i... Dua të ndryshoj argument, kemi një debat shumë të madh për të atë. Debati, po thua që është drejt fundit, sepse natën qeveria Rama Mundveri të vëri kazmat, opozita ka denoncuar Suleman Fushën, si njeri dënuar për trafik droge në atë, dhe kështë njeri që sot mërë të atë. Unë nuk merë me asë me Fushën, asë me Kodrën, asë me Bregun, unë merë vetë me atë që Rama nuk e ka guximin të afrohe të atërë, të jënë mund të shëmbi, kjo është bindje ime, e pa diskutushme. Kam shkruar për të, qofte edhe për të atërën. E pare e ka disa shkele ligjore, e kalujem parlament që shkeli ligjore po në duke që janë tani si puna e gomari a shkeli ligjore a i mund të kalujem me një ligjë veçant në timi ligjëve të veçantën në shtetet të regonë se kemi diktaturë nëse këj pohullë të pranuj diktaturën për ka pranuar sepse edhe në 25-ën a i bërë një ligjë ligjë speciali që anë taj, më keqë akoma i qute speciali sepse bënde caktimin e ligj special për dënimin e dobëtë, ligj special për konfiskimin e pasurisë, ligj special për kontrollin e shtëpive për flori, ligj special. Bënë një ligj edhe bënë. Edhe ky ka bërë, por sot kemi një avantazh tjetër, cilin unë kam botu. Kush është avantazhi? Pavarësisht se kaloi në kuvend, e para pengesa parë është presidenti, që nuk besoj se do e firmosë. Po çfarë ka presidenti? Se firmosë ja prapë në fuqi. Ndërsa Ndërsa pjesa tjetër është ankimimin gjykatë kushtetuse. Duke qenë se gjykatë kushtetuse nuk funksionon, ligji pezullohet. Sepse merret në shqyrtim. Përsa ko nuk merret në shqyrtim, a i ligji pezullohet. Kështu që, por nuk është vetëm ky fakt. Fakti tjetër është sepse ka një revolt populore
Jo më lagë si gjithë. Qare vërte popullore, neve kemi mire, kemi bërë Erionin Zot Tiranës. Mi e mi imaginon të qarë të unata, a i ka qarë unata, po e bën, po e bën sikur në Tiranë, janë 200.000 bicikleta dhe 100.000 makina. Unë dje kam parë, kam parë një... Vuri kjo s'ka ku do, ne, ne, rëvejta kam deku. Dje kam parë skenën më të frikshme. Që zhje si, në makë zhvillua me, qështë e palacio atyre. Jo, jo, dje kam pas... Ata skene kem parë. Ata Erioni me Edirama edhe divëm zhje me një i tjeti, të shkyje. Të them unë një gjë. Më më leo të them. Kam parë një dje një skene të frikës me pas. Ku, kjo lefen e Tiranës, del me kalamaj, dhe ju shpjegon fëmive, se do përshë të atër. Dhe televizionet japin këtë lloj lefeni, japin në përlajme. Kjo është skandal. Dhe kjo është merri më i madh. E para, e dyta. Mua vjen keq vetëm për një gjë që ne kujtohemi dhe nuk japim argumentet që janë për dhënë. Marrim Ramën kur ka qenë kryepaskari, ka thënë gjithë ata prishtarë. Dhe prishi të gjithë kinemat e Tiranës. Po. Me pretendimin se do të ndërtohen, u prish kinema Republika që sot nuk funksionon, u prish kinema Shtrëndori me idejnë që do ndërtohet pallati dhe do bëhet, dhe kjo skem po lua prapë, ku ka qenë Rama, kryetar i bashkisë kam botuar, ka deklaruar në atë kohë që ky teatër nuk vlen më tepër se sa për të varur breket e Violeta Manushit. Dakor? Pra, të fyesh jo vetëm aktorët, të gjithë aktorët, po të fyesh një popull tërë. Dhe aq më tepër pastaj. Pjesa tjetër është që ajo është një pronë publike. Është një por ka një problem të madh me Ramën. Ramën duke qenë se nuk u bë kur aktor i artit, as i sportist. Dështojnë të gjitha gjërat dhe të gjitha gjërat që ka ai ka dhurata. Në këtë kontekst Rama do mundohet, por jo më lakë që dje ka pasur një mesaj nga Europa, ku i drejtojt Ramës për të qenë dhe për të dëgjuar zërin e popullit. Por ajo që është më kërësoja, nuk është vetëm teatri. Ne na u përmbyt, na u dojtë biblioteka, 12.000 libra. Partneritet publike, privat i Erionit në popullin e Tiranës. Jo, me popullin e Tiranës nuk ka bëha i asia, i e bëhë vetëm thjesht me fushat dhe me kodrat, sepse prishja e sheshit, e këthyre sheshit në mal, në më thëmë, soli si pasoj edhe të dhe përmbytje. Ajo që është kërësoja, është edhe Tobi, për shumë. Asinë nuk di se që a bëhet të dy brëndë. Unë nuk kam të sistemë të për ndërruar avokat, falenderoj që të qënë studio. Falenderoj. Të ndërruar të rishikusë në studio, falenderoj Koqin, me cilin unë diskutovaj që katastrofë nuk është në teatrë. Êshtë edhe Tobi, është edhe biblioteka, është edhe më gjerë. Por është edhe jo me lija që a i kur gudzonë, pale e ndërtimi, pa gjerë, ndosë do kjosë në Tiranë dhe shqep unazën e Tiranës, po bëjë se shikojni, se ka shqepë e po shqepë, zdo gjithë do ndosë. Falenderoj për më ndë.